do të rishikues një brama, takojmë si çdo të herë në Sport Arena për të folur për futbollin, për boksin, por edhe për futbollin e femrave dhe futbollin e moshave. Do flasim gjithsesi sonë edhe për ekipet kombëtare sepse janë të gjithë ekipet kombëtare të futbollit aktualisht në aktivitet, ashtu siç ka qenë edhe kombëtaria e boksit në disa aktivitete të rëndësishme ndërkombëtare. Ju njohim me fturit, boksieri i njohur Shkodran, tashmë mjeshtri i madh Kristian Demaj. Demaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ishte përblyer me këtë titull? Ishtë përblyer nga ana morale? Natyrisht nga ana morale dhe është një knetësi që tashma institucioni prezident se njore i zyrtarisht dhe të regoj një respekt me, për karrierën të më sportive me vlerësimin me këti titullet. Në fakt nuk kemi mësuar shumë që të shohim moshën tuaj e titullit të tillë. Do shta është një risi që bëri presidenti Meta kote fundit me dhe një titullit për ato që i meritojnë edhe pavarësisht moshës? Nuk e di, besoj që kjo është një pyetje që duhet më drejtuar atij, pse unë më shmanja që unë dekorohem kësaj rradhe. Ishte një kërkesë e Federatës Shqiptare të Boksit, e cila i u drejtua presidencës, dhe më pas stafi i presidencës e miratoi dhe si përfundim u dekorova. Shumë vite sakrificë në sport dhe kur nderosh një ceremoni të tillë besoj që ndihesh mirë. Po atje, ndje mirë sepse shioj momentin, se që ti me të mendoj se sa vujtje sakrifica kanë kënë në të kalumë, në vitet në ma përpashme, fillon e kalon një status tjetër gjendjes emocionale dhe nuk dosha me prisha ditë të menu për të kalumë që besoj që kena kohë me folë edhe në vazhdim. Do të flasim. Por në studio është dhe trajneri i vllaznisë futboll për femra Nikoli Leka. Leka, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Keni filluar festën e titullit të radhës apo prisni kur të sigurohet edhe matematikisht? Jo. Na kena bërë një hap të madh deri fitimi i titullit, por festën akoma sepse matematika nuk përderisa matematikisht nuk kena dalë kampionë, atëherë pse do të fillojmë festën? Do të thonë ne që gjitha me radhë. Por kena bërë një me fitore me fjenë, kena bërë një hap të madh deri titullit. Duke që kjo ekip nuk po asë kundërshtar për 90 vit me rallë në emrin e vllaznisë. Po, pa diskutim, është një punë shumë vjeçare, një menaxhim i jashtëzakonshëm i presidentit dhe normalisht kur po nësh fort menaxhohet mirë gjithçka, normalisht janë edhe suksesit një pasi. Në studio është edhe drejtori teknik, zëvestranje i kombëtarës futbollit femrave, drejtori teknik i Atletik Lup Shkodra, Elis Legata. Legata, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Në disa funksione, por më rëndësishme është për momentin e drejtori teknik i Atletik Klub Shkodra? Normalisht, sepse ai status aty më ka dhënë mundësinë me kenë edhe pjesë e ekipit kombëtar, sepse aty unë jam hap, jam njoh për të vazhduar karrierën time të trajnimit, kështu që normalisht faleminderit aty në fëmijëve që kanë kanë fillë start, që cilët kanë besuar te vetë, por më ka dhënë mundësinë për më vazhduar atë gjatë karrierën time. E përmendëm pak të fillim të emisionit është periudhë kombëtarësh kjo periudhë. Edhe për kombëtarin e futbollit femrave në fund javës keni një grumbullim i rradhës. Ne grumbullojmë në fund javës, kena dy ndeshje, një ndeshje shumë e vështirë me Belgjikën, të cilën lojmë në Shqipëri, atëherë luftojmë drejt Armenisë, ku kena ndeshjen e rradhës. Besojmë që në Armeni të marrim diçka pozitive, edhe të kemi histori të futbollit femrave në Shqipëri që të arrim kuotën edhe të pikëve. Kjo është objektivi i ekipit kombëtar të femrave. Duke që kemi të bëjmë progres, përveç vllaznisë, e cila po bën mirë edhe në Ligën e Kampionëve të Evropës, edhe kombëtarët e femrave, sfundi edhe kombëtari U17 e Agustin Kolos fitoi dy ndeshje nga tre që luajti. E kena thënë edhe më përpara, unë kam shpresë përshëndetje në këtë rubrikë, këtë rubrikë studio sportive ku federata ka stimuluar futbollin e femrave, po jepi fije i mosh, po reklamohet futbolli i femrave dhe po zhvillohet. Normalisht edhe me hapin e skuadrave të vogla, kampionatit U16 dhe kampionatit U13, normalisht që futbolli i femrave do ketë edhe më tepër zhvillim, do ketë edhe më tepër rezultate pozitive, shkak e vëmë re edhe te kampionati që është hapësimet U16, e pa më edhe rezultate pozitive ku arriti kombëtarja U17. Normalisht edhe kombëtarja U19 ka një grumbullim, ku ka edhe një turne në Turqi. Besoj që edhe ata do të bëjnë një paraqitje të mirë, po gjithsesi ja lëm për të kohës për të pa. Duke mundësi të flasim gjatë emisionit edhe për futbollin e femrave, sepse kemi dy përfaqësues të dy ekipe që marrin pjesë në kampionatin kombëtar, por edhe zëvendësrinë e kombëtarës së të rritura të futbollit femrave. Megjithatë do nisim këtë emision me ceremoninë e nderimit pak ditë më parë të Kristian Demaj me titullin mjeshtër i madh. Regjia mund të jap disa foto pikërisht nga kjo ceremoni e zhvilluar në ambientin e presidentes
së Republikës, kjo është dhe trofeu, medaljoni, në kohë që këtu jeni me dy drejtuesit e lartë të Federatës Shqiptare të Futbollit, presidentin Kalivopull dhe sekretarin Kovaçi. Ata ishin frymëtar të shkresës që u drejtu prezident, që propozonin emrin tim për të dekoru. Për shkuar deri aty ka qenë shumë sakrificë, besoj, Kristian. Pa tjetër, po ka një sakrificë që besoj që kam dalë të flasë për nëmër gjithë sportisave, si dhe mos sportit individual, që dina prej... Unë faktikisht e dija që parë se të fillosha sportin në boksit, që ka për të kenë një rrugëtim i vështirë, por e banën edhe shumë fish më të vështirë e banën në politikat e gabume për sportin që po thuj se inexistent dhe sot jena një gjenje që... Të flasim pak në fund të emisionin, sepse vendime absurde edhe të qeverisë shqiptare është ulja edhe 60% e fondit të gjitha federatave. Duke që nuk mendojnë askush për përmisim në kusht apo për rritin e cilësit sportive, por po mendojnë për shkatrimin e sport bërgjësin në këtë bënd. Ko, jonë t'ja rrit, unë kam vite që e thëmë që jonë të shku drejt asaj, jonë t'ja rrit me sukses. Për fatë mirë, ju po shkojnë drejt fundit karierës dhe kini marrë diqka, por ndoshta shumë shpinë ndoshta mund mos kemi dhe sport boxing në Shqipëri. Kërë kam fillu në sportin e boksit, në kampionatin kombëtar, kam kënë rreth 110 boksia që mërshën pjesë në kampionatin e të rritunve. Dhe... Kishe 3-4 dit gara. Po, sot aktualisht me qështymën me boksia nga Kosova, sepse Federata ka bërë një listë për shoqëm që edhe boksia nga Kosova mundën me marrë pjesë në kampionatin kombëtar tonin, nuk i kalon më tepër se 34 dit boksia. Dhe me thonë është një shkrirë drastike. Kristian, 9 herë kampion i Shqipërisë. Kemi mbetur shumë të kjo shifrë 9, tek futbolli i meshkuj, tek basketbolli i meshkuj, futbolli i femrë po shkon tek 9, ndërkohë që më vjen një mesazh nga Bardhmaçin, ndjeku si rregull arbitri i njohur, fiton edhe titullin 10, thot Leka, dhe pastaj linja Koçës, një titull për qef. Apo s'bëhet fjalë me ty? Ja, s'bëhet fjalë, Koçi pa kohë. Kristian, 9 titull edhe për ju në karrierën tuaj me vllazin. Një korrigjim vetë janë. 10? Nuk e do bëjnë titullin e fundit ndoshta atë që e morët pa ndeshje. E kishtë menduar kur filluat sportet boksit që do të shkone deri këtu? Ondra e me ka kënë që një herë dalë kampion kombëtar, vetëm një herë. Dhe sot me gjithë bashkë me mua, shatë bënë 3 muajt në total, po me ekipin të rritëm dhe bënë në mbëllet. Në bëjë pari pas taj i dyti, me rallë këshu. Po vazhdoj supporti familjes, i pjesës shoqënisë, vazhdoj supporti dhe dëshira ishte e madhe që me arkivu sa më tepër rezultate, medalje, që fatmirësisht unë jam një nërë të pakt që i kishte mundësinat e tjela, që flasë këto ka ana financiarë, sepse ashtë shumë e vështirë dhe bile shumë kush për më pyte i dhe fund sportit me këtë dikurim, që zakonisht dikurime djepë në fund kare, po në bëna dhe aty një përmëtim që me zi presë që të në gjithi me lejën rëngë që të përfetësoj flamurin ku që zi, që do të thotë unë do vazhdoj pat në eshe, sepse post karea sportive në Shqipni, Shkodër, është një dramë në vedi. Gjdo sportist, kërë lënë sportin, si dhe më sportit individuale, janë rrugë të madhe. Edhe kja gjodë duhet në shvenë sa më parë, sepse të në apo ne, kampionat, që në fund karrierës, jena... Nuk keni shembull ju, lëgjini pas taj tjërët. Në pjekesh atërë se shofin tjetët, e normal se s'kanë si të afronë atë ekipeve... Sepse Kristian Dema e 10 titull kampion, mjeshtër e malë trofeje ndërkombëtar, dhe në fund fundit përfundon në rrugë pas një... Përfundon në rrugë, përfundon në emigracion, përfundon në call center, përfundon i shto... Nuk bërë shembull për asë një dëndri. Dhe ne e dina që një përsa ma shumë në sport, një përsa ma pak në burg. Që që është për të mirë në shoqënisë, por që kanë prioritetet tjera dhe shpresoj që të ndryshojnë në një ditë. Kristian, ju vjen ndoshta nga pak sportistë që keni ditur të mbani edhe veten, sepse si thatë ju shumë të tjerë ndoshta edhe nuk kanë rritur të ruajnë emrin e mirë, ndoshta edhe mbështetje financiare, familje dhe shumë drejtime të tjera.
Kene qenë gjithmonë në nivellet larta edhe përfaqësimi, antar i këshillit bashkiak apo boks profesioniste dhe shumë drejtime të tjera ndërhyrë në politikë. Mendoj që keni marrë diçka nga sporti i boksit? Pa tjetër, është disiplina. Disiplina aja që nuk blet, aja përjetot, aja integrot në karakterin një njëriut, që aja vetëm sporti mund të ajabin. Dhe aja është që më ka bo mu me ecë për para në shumë fushat nëryshme, që t'jem serios në çdo fushë që unë kam prek, që t'jem serios dhe t'a bëj me disiplinë maksimale, për kush t'jem 100%. Kemi pas herë pas herë intervizat të ndryshme, i kemi ngacmuar edhe për fshirën t'u në politikë, kemi thënë që objektivi në synimin politik është për të ndryshuar sportin. A mund të ndryshohet sportin? Pikërisht, unë arsyeja kjo ishte sepse unë isha një moshë relativisht shtere për me lënë sportin, por të po problematikat ndryshme të vedja e me personalisht në rrallë të parë, por unë flas në emër të shumë sportit, sporti individuale kryesisht, dhe mendova që në përfshirje politik, sepse ma në tepër se halti një sportistit, se sa një një sportist, nuk gjithin kushtjet e njëta gjatë mjekot e më rralë. Kështu që, mendova që, sepse ne kena pa në shumicën e pozicioneve, kyqe që janë të, që kanë të bajnë me sportin, janë persona që nuk kanë kene një ty në stadium asë në palatë sportit. Kështu që unë mendoj që ka diqa produktive, mendova pak në nësaj kohët, dhe, por shumë shpejt e bana me kuptu se nuk kanë ka shtu. Nuk ishte ajo rruga dunë, sepse ishte një të gjësë me bërë në të kundra drinit. Do të tentosh ndo njërë sërish? Të thyrsh këtë? Ja, une nuk është, une planet i mija janë për sportin që do t'jenë privatisht në mënyrë private, por në lidhë me shtetin që kona politike është një mesën i pa mundu. I pa mundu. E që dojnë në fakt të gjithmonë flamuri kuqezi, sa e që valvidin në rrënë ndërkomtare, nëse që të gjithve nga për në krenarë, por ku vjen puna pas taj për të një dojnë dishka futbolit, boksit, apo sporet tjera, pas taj ngurrohet shteti? Une në knaqëm kur ni kërësish për futbolin, kur shkojnë aktivitetet nërëshme. Rëgje, mund të japë një foto. Êshtë foto e ndeshjes për para 2 ditësh, 3 ditësh është ndeshja me Spanjën, për të kuptuar rëndësin që ka sporti. Si ambasadori më i mirë në Europë dhe në botë, për mjafton kjo foto, Espanja, Albania, për të reguar që sa do të shkoj një kryeministër, një president, një profesor të tij politikës në Espanjë, askush nuk do të përmendet ka shumë sa kjo vizite e kombëtare shqiptare në ndeshjen miqësore. Në çështë regjia, ka të mujtën atë dhe në çështet ekranit, foton që kanë bërë kur ekipi kombëtar i boksit ka kënë Kosovë. Nuk e kemi sot. Aty kena njeni me gjupa dita, si ti ka kene me gjinë, sa tjetë me këpusi shili, tjetë me bluzë dhe. Dhe dhërë, edhe ekipi komtar ka kene njeni, a i ka kene ekipi komtar që ka shku në Kosovë për një turnë në komtar me marrë pjesë. Duhet me shumë vëmendje, Kristian, sepse, jo thatë, nëse nuk ngeni zërin nga ju njësë sportit, pas taj nuk fiton edhe vëmendje në duhur. Atë që bënë futboli, boksi, tashme kemi edhe një medalist në bot nga sporti boksit. Duhet me folë, por nuk ndryshon gjë. Është një sistem që unë, sinqerisht, unë kam ekë dorë. Dhe s'mund ndryshon gjë. Unë do të baj ato ndeshjet e mija boksin profesionist që kam fillu në Gjermani dhe ato do vazhdoj. Me shumë gjatë sa jam kontakt edhe me disa promotore tjerë që janë në Gjenevë të Zvicës, që mund të zhvillu në neshet e rralës aty. Por, akoma sa shasë i gjatë zërtarë, por, aq fatkesi që të mendoj që sporti këto ka një limit moshet, shumë të herë, shumë të ri. Sporti zakonisht i boksit është 35, mund të bësh boks, mund të jesh produktiv dhe në 35 vjeqë, këtu, kur t'ja afrohë është 30... 22-23, njerës dojnë me që bukën dhe shpia, nuk ka me që aqënë, do të shkojnë përnojnë, kur të përnojnë shtetorë, nuk kesi si banë 4 orë së të vitin ditë, për me kemë me konkurru me Europën. Legata, ju jeni pjesë një stafit komtares. Qëfar do të thotë profesor Shqiprin në nivellet të tjela, sepse të luash në Spanjë një mjësorë, të bërë gjithë Spanjën të flasë për Shqiprin, por edhe me gjërë, mesor që është një vërësim që shteti duhet
duhet të ketë një vëmendje tjetër për sportin mësaj. Është mëse normale që shteti duhet më ndërhy. Unë mundem me të kujtu vetëm diçka, në shumë takime që kena pas, shumë kur shkosh me ekipin kombëtar, ke vlerësim, ke respekt, është flamuri shqiptar, skuadra pozicionohet në mënyrë. Je ambasadori më i mirë për quajmën e shtetit tan në arenë ndërkombëtare. Unë them si në çdo fush. Nuk e kemi një foto, sepse kemi qenë para disa kohësh me Kristianin në këtë studio dhe pata ngacmuar. Trekat të sportist të Shqipërisë, duke përfaqësuar Shqipërinë në Kosovë, as kostumet e përfaqësimit nuk ishin njëtë ngjyrë. Është për të Artur, sepse në Gjova, ti je ekipi kombëtar shqiptar i boksit, dhe shkoi një anë Adidas. Po do dalim edhe në fund të emisionit një problem tjetër, sepse fondi i gjithë federatës shqiptare të boksit për vitin 2022 është rreth 20 milionë lekë. Se çfarë mund bësh me 20 milionë lekë? Atëherë unë kisha mendu një diçka tjetër, 20 milionë lekë tjetra, kjo nuk është punë për të bërë më. Kjo është punë për të xheru krejt. Tan boksierët më thanë, "Faleminderit, nuk do na marr më me këtë punë, do na më bë sport për çejf." Kjo mund të kishte ka një diçka tjetër, më mirë me i hap letër dhe më thanë, "Do na bë sport për çejf." Sepse normalisht 22-23 vjeç, një djalë i ri dhe me pas një ekonomi të tjen. Bash boks me 30.000 lekë, 40.000 lekë, 50.000 lekë vjetra në muaj, të mersh grushta, delsh në stërvitje atje, mashtesh i zotit, bash një punë dytësore, ndoshta mund të lësh edhe shkollën. Në është ta mund të lesh edhe një profesion që ti mund ta kesh me dëshirë, sepse normalisht të pëlqen është pasioni atë sporti, boksit, ose i futbolit, ose i diçka tjetër, po po marrin veçanërisht boksin këtë mënyrë. Unë kisha mendu një diçka, mu bëa tanë bashkë, me tha nesër nuk dënëve dollë më në strevitje në që se ka rritje. Nuk ka rritje, atëherë me dëzërë u është problemi për boksin, është problemi për gjitha llojet e sporteve. Atëherë himet, po flasim për sportet individuale, ndryshe mund të jetë futbolli. Sepse po të flasim me shifrat e futbollit. Basketbolli, 30 milion lek buxheti. Volejbolli, 30 milion lek në vit. Me pagesa të 2-3 zyrtarëve që mund të ketë, me grumbullimet kombëtare, me pagesa arbitrash, janë shumë çishorake. Është e mira, pavarësisht se ne nuk dëna me hi politikë ose diçka tjetër, që njerëzit nuk është problemi. Njerëzit nëse nuk lëvizin me kërku një diçka tynën, normalisht dikush tjetër nuk ka më avan. Bajmë punën e naftës, një javë çunën protesta, shkoi 2000 lek litri naftës. Pushunën një javë, prapë shkoi 2500 lek. Pra bëmë u qumë si jo, kemë thonë, herë, uli, herë, qënë, njëtë e situatë, kam e nëllë në sport, kam e nëllë në boks, kam e nëllë gjithë këndë. Zdë njëri, i cili është profesionist, i cili është tërë një profesion të jinë, është të rëndësishme me kërku atë që i të kanë. Ose në rëskundë me thonë, falë, unë nuk mundë me e bërë për i këtë gjohë. Sepse ke njërë sot dush në sport, kategorie 2, kategorie 3, të cilët shkojnë sabër me bërë sport për qef. Po të bërë sport për qef, i bënë të humsh 2 orë në ditë. Një orë transport me shku, dy orë stërviti, i janë tri orë. Nuk të e mundësi me bëjë diçka tjetër se dishtunë e didile kjellë në neshje, ti mund kishe punu dhe dishtunë e didile, mund kishe që një ekonomi të shvija. Unë mendoj, po mërështi se ne nuk kena njërës, sepse nëryshë është me folë të në studio me thonë që dhe da bëjë kështu, dhe da bëjë ashtu, dhe nëryshë është me thonë të tereni. Duhen më mlau të tonë bashkë, jo, unë para dite me thonë, para bëjë kështu dhe mas dite, mas anaj, një gjam doli problem nuk jam. Që ose janë të tonë, bosh me halë ka e firë të tonë, njësë nuk dolim stërvidje. Si të basketbolli, si të volejbolli, si të atletika, nuk ja vlenë më me bëhe sport. Ma le vërti keme shku me ike a shtetit me punu, me punu një ekonomi të shpia, me dosh fort nana dhe baba, me dosh fort gruja dhe fmija, sepse i qa një ekonomi, i bleni telefon, i bënd të shkatjetë, se sot bash sport për 30.000 lek, për 40.000 lek, për 50.000 lek vjetra. Medalist e Europës, ku nuk ka të armën e Shqipërisë, sa, nuk duhet me shpik mërgullin, është shumë e thjesht, vetëm thjesht, kupjo një ligjë sukseshëm që është dikon tjetër, një shtetë tjetër, Kosovë, Itali, Greqi, Emerald. Nuk e bëjmë. Pikesh përsa është inxinjer. Pikesh përsa është inxinjer. Sepse të konvertu një sistem që i dojmë në fiduve në përvetit, se në në përdojshë e him politik. Ashtë duke shkatru gjdo loj sportit në Shqipëri. A të shkatru gjithë shka? Po si do mos në pjesin e sportit, se në kjo në takon në përket, në djek më atëper, ashtë duke shkatru. Pa ti kur të lonë një dentist në kërët sportit ose një inxinjer, atë e që apretë. Bardma që thotë edhe në kote në verit, unë bëllë sportit boksit, duke që po përsërit edhe një nda gjënë. Për desa kemi 30-20 boksirë në Shqipëri. Shumë, bardhë, shumë ka zgjatë. Shumë ka zgjatë. Shumë ka zgjatë. Me gjithë, ne po merrim me sport dhe natërisht. Regjimë dhe jam një foto për një personaj. Nuk ishtë ndohë ndo njerë me parë që trajnjej i njërës prej kombëtareve më të forta të botës, si që është kombëtare e Spanjolët, të përmendë dhe të veqoj një emër si Armando Broja.
këtë bën pikërisht pra sporti, përmendet një shqiptar i cili është për fat mirë kemi nga Malcia Amalle, i cili po bën krenar të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Leka, ky është një shembull. Ashtu siç kemi shembull në boks, ky është një shembull që për cilin po flasin gjithë tani. Ky është një shembull është për të vlerësu punën e këtij djalit, që ashtu na bën krenar gjithë shqiptarëve, por duhet di diçka. Ky është shembull, për shembull që ky djal është le dhe rrit në Angli, dhe atu punu në Angli. Sepse ti ishte le rrit në Shqipëri, nuk dukish e ken. Nuk më shembull. Sepse në fund përfaqëson Shqipërinë. Po diskutim thash që jap një vlerësim, ja një vlerësim dhe krenar në jenë ton për atë. Por ashtu është për të marrë shembull sepse ka le arrit në Angli dhe atu punu ka punu fort atje. Se këtu në Shqipëri nuk e kishin lënë. Me ecë kaq përpara. Me gjëra që bëhen këtu në Shqipëri, sepse i jati i tij djalit ka pas me aqu bukën të shtëpia. Ku si këtu printon na ose prindet disa sportistave, thojmë, spaqojmë djalin të sportit, ose spaqojmë vajzën të sportit, sepse duhet me shku me punu, fëmija me punu kamarjer. Bën 17-18 vjeç, pastaj urna shembulli 10 vjet kampion. Me dalje prej presidentit, detyrohet me shku me ba, atë ban për punën e vet dhe për dëshirën që ka për sportin, por me shku thot, sepse këto nuk që me ba këtu. Që me pru këtu, që me qutë i shpia. Të morët një qenë që nesër të vadorën. Asë një përfitimi. Se ndorë nuk vi me të pa me i kavë në zraqil të spitali. Përveç asaj, unë kam morë, vërë se një kena morë dieta ushqimorë, trajtime, se që i quvinë. Unë kam morë më 10 vjetëve, kam morë veç e kaloshin një hema, shumë hema pak dieta ushqimorë. Kam morë veç në fund, para pak kove, që ata nuk janë paga, ata janë honorare. Trajtimi ushqimore. Honorare, që do të thotë, ne unë sot jam 31 vjeç, unë sot nuk kam as muaj e sigurimit të paguar për pension. As herët më mendoj për pension, thot njëri, po vitet kalojnë. Vitet kalojnë dhe nuk kam as një muaj punë. Asnjë. Thjesht janë trajtimi ushqimor. Nëse theva dorën, nuk mbahet më dora për sport. Shkollë, a shkryem me sakrifica, a shkryem një universitet sportesh. Por një ciklist që e kalon sportin, pa të thënë diçka të bukur shumë, a din çfarë gjëra më keqe që ne kena për sportin. Lëni më dëmtimet pa lekë tona këta, lëni më tona ata pa i kalojmë, kena ndonjë shumë shpesh për një edhe njerëz të thjesht. Gjëra më keqe që ne kena për sportin është se ne nuk kena zanat, kena me të pa zanat. Pikërisht. Se kur kush nuk më paguon mua me dalë me shku me radhë dikë në rrugë. Edhe paguaj po në kategori tjetër ata, ose mua se më jep kush lekë me i biçikletë me shku në pukë. Kështu që këto gjona, po nuk ndryshojnë kjo, sigurimi i jetesës post karrierës aktive sportive, po nuk ndryshoj kjo, sporti këto dita ditë, siç po shikohet, po shkon drejt. Kena statistika të para 10 viteve. Legata, një kombëtare dinjitoze kjo e Shqipërisë me Spanjën. Patëm oscilacionin në ndeshjet e fundit, por ndaj Spanjës treguam shumë dinjitos besoj. A ditë Spanjë skuadra u paraqit jashtëzakonisht mirë, broja ishte në formën e duhur, mendoj që trajneri bani lëvizjet e mira dhe me prurjet e reja të cilat kanë ardhur në skuadër. Duhet të theksu një diçka që Shqipëria po ka rritje, po ka progres. Kjo është edhe fat i mirë sepse shumë sportistë, unë i shoh edhe tek fëmijët e vegjël e përmendin broja ose Cikalleshi ose një lojtar tjetër të cilët kanë qejf timin tonë. Normalisht janë edhe ambasadorët për fëmijët që merren me sport, me futboll. Duhet të them një diçka, është edhe fat për ne. Fat nuk është sepse të migrojnë njerëzit 30 vjet më përpara, por ekipi kombëtar shqiptar do të ketë kombëtare më të fortë sepse fëmijët e njerëzve të cilët kanë migruar 30 vite përpara po rriten. Fat për këta të cilët rriten në fusha sportive ku tapeti, topi, baza materiale, stërvitshmëria nuk mungon, edhe ndryshe në me kushtet në Shqipëri, ku një fëmijë stërvitet me kushtet të mirë, janë shumë të mira për nivelin që janë në Shqipëri, por nuk janë të mira për tu krahasu me nivelin ndërkombëtar. Megjithatë, të kalojmë tek ndeshja, besoj që Shqipëria po ka rritje, Shqipëria po ka progres. Normalisht të lush momentet veçanta edhe barabart, momentet veçanta edhe superiore me skuadrën e Spanjës nuk është diçka e vogël, sepse Shqipënia tentoi të organizohet edhe luajë, nuk është se ishte një Shqipëri siç e na mësua pa tritë mrapa dhe të arpritë kundërshtarin dhe përfitojë prej gabimeve të tija, po tentoi edhe për me ndërtu diçka më shumë. Besoj që ekipi kombëtar shqiptar do jetë edhe më e fortë edhe në vazhdimësi,
sepse lojtarët janë, elementat janë, pjesa më madhe lojtarëve losin në për ekip, në për kampionatet forta, si Itali, Spanja, dhe, apo si që është edhe broja në Angli, kështu që mendoj që është një kombëtare e cila do ketë edhe shumë suksese në të ardhmen. Nesër ndaj Gjorgjis? Besoj që do fitojnë, normalisht pa në vlerësu ekipin Gjorgjan, por të shohim një Shqipëria ka rritje dhe besoj që nesër do të marrë një rezultat pozitiv. Leka, si është një këtë kombëtare? U rinovua gradualisht, tani mund të pretendojmë sërish për të shkuar në European? Unë e shof me një sy pozitiv, thëmë dajten, kanë bërë një rinovim jashtëzakonisht mirë, janë duke u afru gjithë ato lojtarë, siç e tha profesor Elisi, janë fëmijë emigrantë që kanë emigruar shumë përpara, shumë vite përpara, janë le dhe janë rritur atje në kushte jashtëzakonisht mira, një infrastrukturë jashtëzakonisht mirë dhe ka ardhur momenti që Shqipënia t'i marrin frytet e atyre lojtarëve që janë rritur atje. Unë shoh diçka pozitive. Puna mirë që ashtu u bë aty dhe besoj që shumë shpejt, pse jo, mund të shkojmë prep në European. Nuk ka kur gjatë keqe, është një brez i ri, janë gjithë lojtarë të ri aty. Kena pa atë natë, përveç brojtës, ka kena i balliu për mendimin tim, ka bo një neshe jashtëzakonisht mirë. Pra, kumulla, po ashtu, që që paracitesh në të mënyrë edhe me Spanjen, që Spanja, me cilin dokumentare me lujt, ka majtjën e topin diferencin 16-30, 16-40, ose 65-35 për Spanjën, që që na u mënume me organizu lojen, jëm një rap bjeri topit u burra, këtë, që që unë e shof diçka shumë pozitive edhe në rritje për këmëtarën tonë. Kristian, në rritje besoj është edhe boksi, pavarësisht se kemi pak sportista, por të në arë medale shumë të rëndësishmë në Shqipëri kohët dhe fundit. Alban Beqiri, Krenar Zeneli, apo ndonjë tjetër? Në qose pretendojmë me pas jetë gjatësi, me pa lërgë, me rast një nër një milion, me rast të veçanta, me një fenomen që linë, atje nuk kena gjatë për të rezi. Qose nuk ka një politikë që të me për zhvillimin e sportit? Qose nuk funksionan masivizimi, nuk këthithet rinia fmit për me vazhdu sportin e boksit dhe shumë sportit, tana sport dhe futbolit, atëherë, shama konkret, në Rusi ka 3.5 milion, se nga bërë Rusia të mditë të është, në Rusi 3.5 milion të federum vetëm sportin e boksit, 3.5 milion persona. Vetëm ato të i qojnë në ushtarë? Logaritet është, në ekipi kombëtar i boksit, në kampionat europian dhe botnor, ka 10 pesha. 3.5 milion, 10 vetë. Qua filtrimit bëhet? Qua filtrimit bëhet? Qua cilësijet? E qua cilësijet në zë. Ne nuk për pretendojmë më kapë me Rusin, po janë të gjanë aqë vogle që mundën më regullu. Pak dit me parë, Zirë Gjoni dhe Jitë Mirë Kuqi kanë qenë në Kroaci, në kampionatin europian të 22 vjeqarve, me dy sportistë. Kanë shkuar me lek të marë borgë. Kjo është realiteti i boksit? Apo ato probleme? Unë zdi për i kumë ja fjellu, janë përzodën njerëzit duke në sikurin ato shpik disa, po nuk, sinqerisht, ashtë halë i madhë. Në vitë në 2022, të profesor Shqipërin në kampionat europian të shkosh me lek të marë borgë, është katastrofës. Ashtë halë i madhë, ne kena shku në Gongë në Ardë, një turnë që zhvillu në Shkopë që është në atë ku kam fitu edhe Gongë në Ardë, buksej parë Shqiptashe ka fitu ma 63 vite është pjesëmarë, kombëtarës tonë, është një në turnet më të vjetët të Europës. Aty vjen Kuba, Rusia, vjen buksej prej kombëtarët nga më të nërshmet. Aty kena shku, me zori kena marrë me vedi profe, Zefin, këtë asë ka marrë një fizioterapist, spaja për emër, edhe si fizioterapist. Hajtë me lek gjepit, e laj shkreti, po kërgjo, para neshën, skryva neshën e parë, u dëmtova pak në supë. Edhe, kisha fjent neshën e dytë, i thëmë, supin, apo mund është nëj krem nëj gjo, nëj fërkem nëj gjo, po më thëti bëgudisunë, kërë vjenë, kishë një kuti vazelin me vedi, kishë të arpesh një fizioterapist me vazelin me vedi, asë i sënë tjede. Në qërë gjenë katastrofikë. Në dhe kërkojmë pas të sukses. Atëherë, thoi... Sejmi pëse nuk fitonë. Pëse nuk fitoj, pëse iku me Kosovën, pëse u bo Grekë, pëse u bo Gjerman, pëse u bo Anglesë.
Sincerisht, këta njerëz duhet me këta që thonë këta, që thurin këta teorina, duhet me boj fjesë për. E gjatë, Kristian Dema i lindur në Gjermani dhe sërish gjithë këto vite në Shqipëri, ka dhe për atyre që i bëjnë të kundë dhe nuk largohen, por këthen për dhe në kontributin në Shqipëri. Për kështë, edhe nuk jam i pënu mas pak, nuk jam i pënu mas pak që në Shqipëni jam të dhe në kontribut, por është një sistem, është drini kundra nësh që është po mujtën që me kena ne produktiv për breza që po vinë. Të shpresojmë për lajmet mira për sportin natyrisht, do të kalojmë pak diskutime, pak minuta tek futbolli, tek Vllaznia, sepse ditën e enjte ka një ndeshje shumë të rëndësishme, pikërisht ndaj Partizanit ndeshja parë gjysmëfinale. Lega, mund Vllaznia të kalojë momentin e keq që ndodhet kohët e fundit? Luajnë me Elbasan, ndaj një Partizanit që edhe nuk është ndoshta në formën e tij më të mirë. Ka thënë të drejtën me gjithë jo gjendjen e mirë që i kaloi, sidomos në ishin e fundit që i pati Vllaznia që humbi 3-0, që i përmendimi të nuk ishte për të humbur 3-0, pavarësisht problematikës që ndodhen në ndeshje me të mëdhtë ditor, por nuk ishte për të humbur. Por kam pa këto ditë që kam pa ekipin e Vllaznis, duke kenë edhe aty të filloj të vitin filma se ekipit të parë, kam pa një ambient pozitiv, domethënë te Vllaznia, lojtarët kishin domethënë atë dëshirën mu stërvit, dhe kam përshtypjen që do të dalim me rezultat pozitiv. Do të thonë në rreth 2 ndeshje do të dalim me rezultat pozitiv, do ta kalojmë Partizanin, që edhe Partizani nuk është në pozicionin e duhur, do të thonë, jo vetëm renditje, por edhe nuk shef ne rritjet e Partizanit. Dhe duke pas parasysh edhe ndeshjet që kemi zhvilluar me Partizanin, tre fazat e para, kam përshtypjen që do të dalim me rezultat pozitiv në 2 ndeshjeve. Një krizë e vogël, u largua trajneri, por mundet Vllaznia të shpëtojë sezonin, sin kupë, sin kampionat? Unë mendoj që edhe në ndeshjen që Vllaznia luajti me Egnatjen, në Rrogozhin, normalisht ka të bëjë shumë me zëvendësimin e trajnerit, sepse është një situatë që ti nuk mundesh me ndryshu me 3 ditëve, ose me një javë, me ndryshu krejt faqen e skuadrës, por me gjithë atë staf i cili është aty aktualisht, është një staf i cili popunon rreth 2 vjet, tash 2 vjet, edhe njeh krejt mirë skuadrën. Normalisht atë ditë skuadra në Rrogozhin nuk pati performancën e saj më të mirë, por mendoj që me Partizanin, mendoj edhe shpresoj që situata të kthehet në favorin e Vllaznisë, pavarësisht është i vije vështirë sepse kriza edhe mund të vazhdojë, por nuk do të kishte dashi Vllaznia të mos ta kalonte Partizanin. Partizani ka lojtar mrand, Partizani është një skuadër e fortë, nuk është skuadër si Rrogozhina ose si Skënderbeu ku ne kemi pas probleme me Rrogozhinë dhe me Skënderbeun. Vllaznia mundet me shpëtu sezonin në qovë se kalon në Partizani dhe në qovë se shkon në finalet kupës, sepse dhe rruga drejt Europës normalisht kalon në përmjet Partizani dhe në përmjet kuksit. Këta në dy kundërshtar të rival Vllaznis për të zonë një vend në kupët Europës. Duke pa Tiranën edhe Laçin, mendoj që ka në një grup më të plot, një skuadër më solide, besoj që edhe kjo tresha poshtë do të njëtë... Përgjë mund dhe apo tabelin rënditjes pas javës 26, ku Vllaznia është e pozicionuar në vendin e 4-t pas Tiranës, Laçit dhe Kuksit. Duke që gara besoj me Kuksin duhet jetë për momentin. Me Kuksin është, por normalisht edhe Partizani nuk është pa gjon. Është një gore fort. Është një gore fort, por unë mendoj që Vllaznia si më do të thotë. Është çuditshme Lejka sepse edhe Laçi ka 4-5 ndeshje që nuk është ai Laçi i shiko përveç ekipit Tiranës, unë nuk shef një ekip që nuk ka pas oscilacione gjithë kampionatin. Vetëm Tirana dhe me thanë që ka esë mirë. Dhe gjithë ekipet tjerë ka pas oscilacione. Por një dalje e jona në finalit i kupës, me këtë renditi që i kena, thëmë që i kena pështu sezonin. Gjithë dhe për të shkuar të finalit e kupës, të këndeshje e këthimit, janë edhe dy ndeshje e kampionatit. Janë dy ndeshje e kampionatit. Rezimu të japë dhe rezultatet ndeshje dhe javës e arshme, ndeshje dhe javës 27 që do të luen në fundjavë, ma dhe Vllaznia do të luen të hënë në arshme, Dinamo do të presë Egnatjan, ndërkohë që ndeshjet e tjera janë Kuksi Tirana, Teuta Skënderbeu, Vllaznia do të presë Kastriotin, një nga skuadrat që po kalon në momente më të mira dhe Partizani Laçin. Pra para se të mendojmë kualifikimin final, duhet mendojmë edhe për kampionatin. Po diskutim, na kena faza e katërt as në favorin tonë, sepse kena ndeshje më të përmbrëmshme duke. Njëherë mas Kastriotit do të kemi sërish e fillojmë me Laçin prep, kështu që ne kena mundësi, sigurt i marrim pikë të plota, kena mundësi
që mund rritë edhe në klasifikim. Ndër 10 ndeshje dhe mbetën në kampionat, 6 janë shkodër. Për një thash, pra, në fazën e katërt këta më tepër ndeshje. Dhe unë besoj me gjithë ndrimin e trajnerit, por tu ken një staf që ka punu gjithë kohën dhe tu ken tu e njohë dhe me thonë problematikat e mrençme, mos të harrojmë se me Ignatjen mungon edhe katër lojtarë të formacionit, mungon katër lojtarë një ekipi, një katër lojtarë, pesë lojtarë të formacionit bazë, ti mungon Brazili me kanë ose Gjermania me kanë, atë mungon pesë formacionit bazë, do të kesh shumë probleme. Me gjithë problematikat që u shfaqin në fushën e lojës, sepse goli i parë ishte offside. Dol me la lojtari, la ekipi ai Heriç me 10 lojtarë. Me domethënë kishte problematike, se nuk do shkote ndeshja ashtu, si shkoi 3-0. Por unë besoj tek Vllaznici, do ta pshtojnë sezonin Kupën e Evropës do të jenë asojën. Urojm sukses e Vllaznisë së Meshkujve, por do të vazhdojmë një sukses pothuajse i garantuar tek Vllaznia e Femrave. Ishte e vështirë ndaj Apollonis javën e kaluar? E vështirë. Apo më tepër ishte ai presioni? Shiko, nuk ka ndeshje të lehta, sidomos me ekipet që janë rivale. Ai për ne Fieri, dhe me thonë, nuk ka se ekip rival me lojtarë cilësore që mund të kenë mbrenda, por thjesht ishte renditja që e bante rivale me kemi ne. Dhe duke pas parasysh presionin dhe problemet që kena kalu në Fier, që u bën prej gjyqtarëve atje, dhe me thonë, ishte pak e sikleshme me mami me thonë, si sa e vështirë. Por na tregumi në fushën e lojës, se kush është Vllaznia, dhe sa rivale mund të jesh me Vllaznin. Pra duhet punojnë vite e vite Fieri, që të vinë të bëhen rivale deta për me punu për Vllaznin. Jo se Vllaznia Fieri nuk mund të punojnë, se ato punojnë atë njërën e vetë, por duhet punosh me baza, duhet punosh me vite tana. Nuk mund delesh ti kampion, se më teket mu si president, du me dalë kampion edhe marrë tre arbitra, i ve, i bine një neshit saktume, edhe o burra të shi du dalim kampion. Nuk mund është me dalë kur kampion ashtu. Që që Vllaznia tregoj vetin, në bëmë gjithë shkën fushën e lojës, nuk i la me hapsina kundërshtarit në asnjë moment, e dominu me lojen, si kur të kenë statistika për me majt, e curin e neshjes, mund të kenë 70 me 30 majtja topit në kont e Vllaznisë. Kështu që i plus rasëve, plus korneve që ashtu. Dhe nuk them, nuk, dhe me thanë, thashtë dhe në fillim, kena bëmë një hap të mal dhe titullit kampion. Dhe kjo është diçka pozitive, dhe me thanë, jo vetë për Vllaznin, mu më pëlqen sepse janë tre ekipe në Shkodër, në që ose të tanë Shqipërinë ka 11 ekipe femrash, në Shkodër janë tre, që janë duke punu dhe duke konkuru me ata mundësit e veta ekipet që, mund tjen, që janë në rrethet. Pra edhe të Profesor Elisi që është një ekip i ri, sepse është reformatuar. Është viti i parë që mërë pjesë, a reformatu dhe tje në vendin e 7, duke lanë ekipe si Korçë që ka vite që punën Teuten, Lushnjen, edhe Kino Studion, kështu që ashtë është për... Kampionin e parë Tiranin Asë. Tiranin Asë, kështu që unë thëmë drejten në Shkoder, ashtë duke punuar mirë. Me gjithë kushtet e fështira që mund t'jenë, por ka duke punuar mirë. Legata, ju keni eksperiencë të futbol e femrave, si pjesë të stafit të komtuar është prej pak vitësh, por tashme keni edhe një ekip, brenda organikës së Atletik Klub Shkoder, ekipin e futbol e femrave. Cilë është opinion ju i për kampionin shqiptar të futbol e femrave? Po rritet cilësia nga vitin në vit, apo ka shumë probleme? Normalisht problemet janë, të hasë në gjithkund, por shojmë një rritje, nuk është një rritje e shpejt, është një rritje graduale, duhet jena krenuar gjithë për Vllaznin, sepse po shifsha para 3 ditë, po shifsha neshin në Juventusit me Leonin, një Juventus i cili ratë 2-1 skuadrën kampionet e Europës, Leonit pa diskutushme. Një Juventus që fitoj me vështirësim dhe Vllaznin. Një Juventus që fitoj me vështirësim dhe Vllaznin. Normalisht Vllaznia ka tregu që di me punu mirë, Vllaznia është edhe pjesë e ekipit kombëtar, pothuajse 80% e skuadrës Vllaznisë. Shkak i punës mirë së tyre, normalisht që lojtarët janë edhe pjesë e ekipit kombëtar, ku bëjnë krenar edhe ekipin kombëtar. Rritja është graduale, sepse normalisht nuk është një rritje shumë e shpejtë. E thashë edhe më përpara, Ceka edhe më përpara, Federata Shqiptare e Futbollit po bë eloze, reklama e diçka tjetër, ndryshe me Federatën e Boksit, vajzat paguhen, e kam diskutuar më përpara për Federatën Shqiptare të Futbollit, normalisht marrin ata pagesat e tyre ku stimulohen transporti, udhëtimi, më thënë thashës shërbimëria edhe pagesat e vajzave. Kështu që unë mendoj po mos kishte kanë Federata Shqiptare e Futbollit shumë skuadra të kampionatit shqiptar, përveç Vllaznisë, e cila ka një president dhe i rinkry 24 orë, por njëtë kanë rezultate të mira shumë. Pjesa tjetër do të ishin rreth 5-6 skuadra të cilat do ishin të shkrimon, të cilat nuk do të marrshin pjesë me futbollin e fundit. Është e vështirë të punosh,
normalisht është shumë më vështirë se djemt. Janë specifikat, punosh me vajzat, por megjithatë një trajner ose një drejtues, një diçka tjetër ka sfidë vetë që të bëjë një punë të mirë. Ne kemi ndërtuar një skuadër vajzash, duhet ta kam thënë më përpara, kemi gjetë 80% gatshme, sepse morëm me Ajax Academy School. Edhe kemi tentuar me ndërtuaj fije, kemi bën mirë vitin e parë, normalisht nuk kemi bën shumë mirë, por mendojmë që vitin tjetër punojmë fije më tepër dhe të bëjmë më mirë. Jena pozicionuar jashtëzakonisht mirë në tabelën e klasifikimit. Nuk kemi pas ata shpenzimet e mëlaja të një shoqate sportive ku nesër mas nesit mu dorzu, më thonë nuk mujta më, po e më vetëm një vit. Kena ne ecme kam tok, kena marr disa vajzat të cilat i kena marr në Huazin, në skuadra të kampionatit shqiptar, jena edhe me pjesën e grupit ton, kena marr disa vajza të tjera të cilat i kena marr në fillim të kampionatit, ku kena nënshkru një kontratë afatgjate, presidenti i bashkë me vajzat tash mendohet që për 5 vjet Atletik Klub Shkodra të paktën me kontratë që kanë nënshkruar me vajzat, mendohet që të jetë një shoqate e cila ka më vazhduar me futbollin e femnave. Është e vështirë, por mendimin e njerëzve të cilët neve na përkrojnë, mendimin e mikut tem më të madhe, si me thamë presidenti, sepse fjala president më duke shumë e madhe kur e përmendni për Eltonin, por mendimin e ti me ne që do bëjmë një diçka të mirë. Nuk do rivalizojmë, kam thënë më përpara, nuk do jena rival me kem, ne jena rival gradualisht hap më sabit, për momentin kena kinu studion e cila është një rënditje, një shkallë më nëllë se ne, losim shkodën me te, me ne që do ta kalojmë, sepse skuadra ka bërë progres në fazën e dytë, besoj që do ta kalojmë dhe do njit në një pozicion më tepër në klasifikim. Mendoj për vitin tjetër me shumë më ndërhyj fije tek skuadra ku pati pak oscilacione kët vit, me shumë më ndërtu, me shumë më marr një ta ujna, por strategjia jon, e them shumë herë, është baza. Do ndërtojmë skuadrat e vogla, vajza djem, mix U9, U11, U13, që ata nesër mas nesë të jetë ardhmja e klubit të parë. Sa shumë e vështirë të mosh një skuadër prej zeros, me lojtarë të ardhur nga prej jashtë, me lojtarë të cilat ti blen, me lojtarë të cilat ti paguon. Edhe normalisht në fund fundit nuk mundesh me marr kurrë, sepse të shkosh tek niveli i vllaznisë duhen vite punë për të arritur nivelin e vllaznisë. Demoj, duket diçka absurde, 19 skuadra të futbollit femër në Shqipëri, që nuk kemi luajtur ndonjëherë futboll deri para 15-16 vitesh, nga 20 vajza 220 vajza janë në kampionat aktualisht regjistruara. Ju thonin boks, një sport i preferuar nga rinia, marrin pjesë në kampionat kombëtar 34 boksier. Nuk di si me komentu, është... Futbol femër, nuk është një disipline preferuar, por shtohet numri, çdo ditë më shumë. Po atje, është një knetësi e zakonshme, ku shof një të umor me sport. Edhe, jo vetëm, edhe sport për gjithë, që është sport... Rëndësishme, edhe të raposh, edhe të levisë për të unë e mojmen vetin, pa vëthë një më dumë e djetëve, të ura bunës, të bë vrapin natën 5, 6 natës, ta koshe një të mikuqin ose i shok rrugës, a i të këthy ti të shkua sa anasjatas, u përshneqin e vazhdoshim. Sot, gjash në gjesit me bojt gjirën koshiroko ka ura bunës, e ke plot njërës. Ashtë një knesi e zakonshme, ashtë një... Njëja frim që ko hiti njërës me bojt sport për gjithë, fikrish njëja du të me bojt sport... Cilësor. Cilësor. Po flitet për një politik të qeverisë për të hargjuar një shumë konsiderueshme 5 milion euro për sportin e basketbollit dhe volejbollit në shkolla. Ne po shkatrojmë sportet që janë të ngritur profesioniste dhe dikush më tjetër mendon për të ngritur sportin në nivel shkollash. Unë besoj që me këtë çardhje sportet janë shkatruar. Nuk me sa kam informacion për shngritja nuk ka palestra. Mundje. A më përshinjte mundje, qiklizme, të gjitha janë pa palesa, prej vitesh. Imaginoni që qërë pikët jena, nuk kena ambient ku mu së të rrit. A e qorri, me gen qorra i shef probleme që janë, adi në sin që është, u du të me folë ka jekë shumë popullorëshë, po prap zilë si dush, folë në njërë politike, folë në njërë popullorëshë, njëta situatë vazhdojnë, njëta vazhdojnë edhe sin që është më të rëkeqë. Liga, vllaznia e femrave, kupa e 9, në jeni në finale me ekipin e Tiranës, edhe titulli 9, duke që të dy trofe do vinë në Shkodër? Pa diskutim që do vinë në Shkodër, që janë objektivat tonë, që i ka caktu, kena caktu, ne ka caktu klubit dhe me thanë, e kena caktu vedit në si ekip që të objektiva do t'i arrim, dhe avash duke u afru, veja dhe me thanë, duke hinë mërkato,
që i presidenti në ka premtu një mërkato cilësore, dhe të bëhen agati për kupët e Europës, që të arrim 32-shën është objektiv, edhe 32-shën është objektiv e joni. Baza është edhe grupi litarë që kënë rritu për e vitesh? Pa diskutim, kjo është ajo e mira që i ka Vaznia, përveç një menajgjimi tjesë zakonqem për i presidentit, e mira kësoj punët e Vaznia, e kësoj punë që i bëhet e Vaznia, është baza që i ka metët e na. Pra janë 5-6 vajza që i kanë shumë vite, 3 vajza janë të është 11 vjetë, 12 vjetë me Vaznin, pra që i ka pasajemin ardhe më dhe nuk thujë Vaznia. 4-5 vaza tjere janë kanë 7-8 vite. Kështu që ka met baza, po në është me këtë bazë dhe me thanë, ose më mi me thanë, shtylla korizore vazinë së është. Ashtë baza. Kështu që në momentit kur duhet me hinë mërkato, kena e dete kjarta, ku duhet me nërhyjë, në cilat pozicione, që e kena më të thjeshtë kur ke bazën në anë. Po kur s'ke bazën, si shumë ekipe që dënë me bazë, dënë me kom blej për shambull x lytare të huja në e këtej, po nuk pati bazën më randë, afro lytare të huja sa dërë, se nuk punë është me e ba. Që kjo është e mira e Vaznis, ajo punë që e kalon bazën në lytareve më randë. Ju vjen mirë që Juventusi, skuadra me cilin e ndeshën në Ligën e Kampionëve të Europës, fiton ndaj Lionit, kampionës e Europës, por ju jeni përballë dënjësisht me skuadra të tillë? Sa thëmë të drejtën në nxërë... Ma me shumë probleme shëndetësore dhe mungesa. I këtë deshe me thënë, më që më ka metë pishman dhe me thënë, kena pas 3-4 mungesa, 2 damtime, plus probleme me Covidin, që Vaznia në të dy ndeshët me Juventusit, me gjithë paraqitjen shumë njërë që i bani, nuk i kishe lytaret gjitha, edhe më ka metë pishman, e kam thënë që atëherë që më ka metë pishman, si duke ishim folë nëjshe. Por duke pa, se kush është Juventusi, kush e ka nërtu Juventusin, infrastrukturën që i bënë se vidje vazhët e Juventusit, në nëjhen e krenar. A që më atjebe që Juventusi arriti në këtë fazë në Champions League, në nëjhen e krenar për paraqitje që i këna ba. Dhe kjo në banë në ebë një shtunjës matë male që të përnojmë prep më tepër, që pëse jo, në mos Juventusi një ekip tjetë e kush do që të nabinë, të kalujem të i të dyshen, të realizujem prep atë objektiv, të kalujem të i të dyshen. Në aspekti personal, në futbol së të mos, ndodhë rallë që tjetë një trajner ka zgjatë. Në jeni mirë me gjithë të trofe, me gjithë të vite që në krytë Vaznis? Pa, diskotin që në jemi mirë, unë kam thënë dhe thamë prep që të jetër Vaznin e femrave është një privilegjë i e zakonqem, por është edhe një, dhe me thënë, gjatë diçka fështirë, nuk ka krejtë të kolej, dhe jetër shë ekipi Vaznis, sepse je gjithmonë në në atë trësnin që je dënu me fitu në gjithë në eshje. Kështu që përveç vështërsis, më nëna, thash, ja është një diçka shumë pozitive. Në një shkërënar, drejtosh ekipin e vajzat e Vaznis. Në një shkërënar, kur delë në Champions League aty, drejtosh Vaznin, le të kualifikohesh në midis Poloni që i tërvash për shumë Frenz Varoshin, ose në Lituani, dhe me thani që janë diska, ose paracit, bashkë ato dhe paracit e shme Juventusin. Kjo që unë në jem shumë krenar, dhe mjep një shtujës ma të malë me punu dhe ma tepër. Dhe titullu dhe 10 do të vi për herët partë të Vaznia femrëve, para meshkujve të futbolit dhe para meshkujve të basketbolit? Besoj se po, në titullu dhe 9 thome kena bo një hapë tja zakonqem, kjo që se jo më zvinë, për dhe se na punojmë fort, bazën litarëve kena, presidentin e kena të fuqishim në mështetë, i rrinë ekipit i 24 horë non-stop, kjo që pse jo, pse më zvinë. Një rëmë sukses e Vaznis femrëve, Atletik Klub Shkodra, një shoqat që po përmeson punën e saj nga vitin vit? Po ne kena të regu që kena punu mirë, të regojmë dhe si mjetës që po punu mirë, ligën amatore jena dominus, po thuj që me gjitha grupë moshat, me moshën unë nanë, unë 11, u 13, u 15, jena të rënditu në nëndën parë klasifikim, shu që është diçka e mirë, trajnerat, shokët e mi, kolegët e mi, po bëjnë një punë të shkëllqyshme, kena ndërtu një strategji tjetër me mujtë me ndryshu i fije motën e skuadrës, sepse po shojmë shumë fmi po kërkojnë superioren, duke haru një diçka që i Shqipnia ka lënë një nivel ekonomik shumë dopt, edhe ti është pjesë e një superiore, si dëshkash bashneshin e bërrafe, ku dhëtë pagush, por me gjitha të, për dirë sa fmi të nga konë kërku, kena një skuadrë U15 shkëllqyshme, ku e nga 10 pikë diferencë me vendin e dytë, edhe me në që objektivi arshmi kësaj akademiet është gjerë njëndër skuadrat në profesioniste. Do të ndodhë këtë që këtë sezon?
Besoj që po, përderisa për momentin në Shkodër jena kampion. Ta kanë të bashkë edhe një tip play-offit në Tiranë për të arritë në superiore. Unë po e tregoj këtu po mërësisht se fëmijët e ekipit nuk e dinë asnjëherë, ne kena kanë për çdo vit kena dalë kampion ligën amatore edhe kur nuk ka kanë strategjinë e akademisë për të dalë për ta xhersh skuadër profesioniste sepse ne kena menduar tek interesi i tyne, tek xhepi i tyne, sepse normalisht në Shkodër është shumë e vështirë për të marrë një fëmijë futboll ku ketë paguash fugonin, ketë paguash fushën, ketë paguash bazë materiale, ketë paguash trajnerin, edhe normalisht tanta të ardhuna janë të prindë që ka me mbladi kun për t'i pagu pranë klubit. Është dhe një diçka kur e cek allo më përpara, folme për sportin, folme për ekonomin, folme që po e shkatrojnë. Është dhe një shkatrim i vogël ku ne e hasim shpesh, në është ati kështë tjetër nuk e hasim, pa ne e hasim. Ne kena pas një shmim fugonit, pa më vërësisht e duhet me dhe thamë njërë popullosh e 500 lek vjetra, duke dalë me mbladi fëmijë në bërtanë Shkodrën, edhe i në të me a bëj 1000 lek. Nuk jam marrë shtetit dhe 1000 lek, që jam marrë familjarit. Edhe kështu që normalisht edhe kjo ka pas një vjetë progres. Kosto, i kena thonë fëmijëve që t'lutem, hajdeni me biciklet. Por të regon një diçka gjërë që na kena një familiarizim maksimal tek akademia jonë, bashkë me stafin. Nuk kena thjesht trajnera, drejtora, presidenta, jena tanë punëtorë. Unë e shabë vetë vetin, unë shkëm të fusha, të korë fushën, nuk e kena pikë problemin dhe mund. Vjen trajneri tjetër, thëtë malen të korë i vetë se e lullë. Që të më është një diçka e mirë, nuk e kena bërë sëtë për sëtë, nuk e kena tash i vetë. E kena tash 10 vjet një ndërtim tillë. Legata kam lexuar sot në Medin një intervistë atij që ju keni shok, por aktualisht është thotë me letra, me dokumenta president. Një të mënyrë flisni si Mungaja, si ju. E keni si kod kështu etik? Është nuk është folur në Medin në një mënyrë? Gjergj, është nuk është kod etik, por më thon drejtën është si kod familjar. Unë ta tregova edhe më përpara, bë me as kërkush nuk arrin me kuptuar se si funksionon skuadra jon. Shumë kush e ka të vështirë për ta prish skuadrën tonë. Unë për të në drejtën të ku 15, jam 5-6 lojtarë që janë pjesë e ekipit kombëtar, unë kur nuk e kam deklaru. I kërkojnë skuadrës superiore për të arritë për t'i marë, fëmijët i thojnë prindve nuk dëna më mikë, më dëna më najtë aty. Është ndërtu një mënyrë, ne e kena familiarizim, dje kam kanë Kosovë, kam ba një aktivitet në Kosovë me ekipin unë 11, po dush pa ta tregoj mënyrën e funksionimit se si më ka shku, pa më varsin se du të me foli fje nane profesionale ose nane letrare. Një fëmijë ka pagu 20.000 lek vjetra për marë në Kosovë, thjesht naftën edhe rrugën e tranit, se nafta ka shku 2500 lek, pjesën tjetër kena thënë marrni me hangër në familjet e juja. Rolin e shoferit e kanë bën bashkë me profesorin Mandin. Jashtëzakonisht mirë shkoi aktiviteti, po atë me rritje sepse fëmia është e mirë me prek, me njoft, me has, me pas socializim, me pas se si ndërtojnë të tjerë, me pas se si shkon aktiviteti tjetër. Me marr eksperiencë. Me marr eksperiencë ndryshme. Un kam aktivitetin tjetër, të cilët e zhvillojmë tash në prill në Itali. Normalisht është viti 10 që marr pjesë në këtë aktivitet. Po dhe ku nuk kanë munguar sukseset ekipit? Kur nuk ka munguar suksese sepse e thashë ama përpara, kena skuadra shumë. Unë ama, unë 11, unë 13, unë 15 janë shumë cilësore dhe normalisht atje paraqitet dënjësisht. Kena hi për ta ndërtuar prap skuadrën, kena hi me miqtë tonë te një shoqatë tjetër që mund të ketë një lojtar, dy lojtar cilësor për t'i marr për t'u paraqit mirë. Thjesht për të bënë një grup mirë. Për kod, nuk është për kod, po jena të tonë njësoj, nuk jam veç vet, në është anjesë mas njësë, bërë me ka një kolegi joni, i cili punën të ku një mëdhe ose të ku tra mëdhe, sepse ata janë të cilë bëjnë punën, po mërësi se ne dolim media, asë kërkush nuk e një fërjan mandin, është tra njëri më i sukseshëm i akademisë, është kampion për shdo vjetë më një mëdhe qëtë, i cili punën ka rrëth 40 fmi, është kërkush nuk e një fajon të raboshin, po vërsi se ka lujtë basketbol. Ne e kena marë, e kena socializu, e kena familiarizu aty për marë për me ndërtu. Sport për gjithë, duke bo sport për gjithë, a i fëmija është e mirë me pas të rënë me lujtë e lagja, 2-2, 3-4, si ka një futbol, edhe vjen ma cilësor të vetë. Jo të marru një fëmi obez, i cili ka shku 50 kilo, ose dikush tjetër që më thëtë familjari, po e heku për internetit, edhe ma majtë 2 orë të lutim të futboli. Ka ndryshu i fje situatë, kërkush nuk e njeftë atë njërës, dalin për ditë me fugane për Shkodër, për me mladhë fëmit, për miqut e stërvitja. Kërkush nuk e njeftë Denisin, Denis Shoken, po anvërsi se lunë futbol, edhe të këmullani, ashtë tra njerë ekipit u nanë, ashtë në vend parë, Edrës Mjani, të cilin e nga marë tri, Dele Lis Legada, Dele Elton Bungoja, po ata janë motor tonë. Ata janë të cilët punojnë, ose sa i mirë kaloshin, se nesë do të më thonë pse nuk ma përmend emrin. Ata janë motor tonë të cilët punojnë. Mos harrosh ndonjë se pastaj. Ne kena ne edhe trajnerët e vajzave, Selmani bosh me profesor Didin Rogën, do t'i falenderoj shumë sepse ata janë motor të akademisë. Ata janë të cilët punojnë 24 orë non stop. Ata për çdo shqetësim thonë kena gjë shqetësim, kena diçka tjetër. Ne na thjesht aja mulesa ku dalin pjesë reklamit edhe thonë Elisi ose Eltoni kanë bënë diçka tjetër. Shumë vështirësi, por merri pjesë në Kosovë, ndo shkori në Itali. Sakrifica pse është për të përfaqësuar në këtë mënyrë për marr pjesë në këto aktivitete. Normalisht për momentin situata ekonomike në Shqipëri po kalon një situatë vështirë. Unë nuk ka se merrem, si më thon,
2 javë përpara, është 6 muaj përpara që e ndërtoi aktivitetin. I tregoj familjarëve, i them që i kjo mënyrë është, i të kostë të janë, i të shpenzime janë, në këtë mënyrë do shkojmë, 10 vjetë dhe 12 vjetë jena staf të cilë përgujdes në përfmit, si do të hajnë, si do të flenë, si do të lahet, si do të shkojnë neshe. Mërë do t'i loget një fanilë, se nërse do t'i binë shi, do t'i amorin tra njeri, do t'i alojnë, do t'i abastrojnë, do t'i athojnë për të nesë në Amerikan neshe. 10 vjetë, 12 vjetë janë të cilët programuan për Amerikan pjesë aktivitetit. Ashtë e fështirë, por jo e pa mujtën. Të një diçka gjërë, ka pas momentet veçanta, sepse familjarët e dinë, nuk kena pas mundësinë është ta marrë një fëmijë, ose pozojmë djali jenë, i cili ka gani talentum. Kena gjithë mënyrat me fëmijët, duke stimulu një 5 eurosh, një 10 eurosh, për ta bërë pjesë skuadrës. Edhe për të ndihmë barabartë. Për të ndihmë barabartë. Edhe kur tek skuadra Atletik Klub Shkodra nuk ka pas diferencime. Dikush mund të jetë djali i drejtorit ose dikush tjetër mund të jetë djali i punëtorit. Kush ka gani zoti me lut futboll, ka lut futboll. Mos më thon drejtën që nëse ai vjen edhe mundësi edhe këtij tjetër që nëse nuk e ka pas i fije situatën ekonomike për ta bërë së shumë atë tjetrin. Edhe shkak i këtyre situatave neve na zhdon mundësia për me kanë këtë nivel që. Sa futbollist keni të regjistruar aktualisht? Aktualisht janë të regjistruar 130 futbollist, të cilët janë të regjistruar pra në zyres e rënale Shkodrës, duke thana një diçka tjetër që rrëth 50 sportista janë moshe vogël të cilit nuk i kena të regjistrum, sepse janë moshe 8 dhe moshe 9, 7-8-9, të cilit i kena thjesht për stërvitja. E përbendin pak Kristian Demaj, thirë duhet kopjojnë shteti jonë, të kopjojnë shtetet të tjera, se si funksionan, se si subvencionan. Unë kam përvojt patën e din në Itali, kush kërën një shërqatë sportive, subvencionohet nga shteti, sepse ka një merit, i heqë ato fëmi nga rruga, i ndihmon nga në shëndësore dhe shumë e shumë drejtimit e tjera. Ndërse këtu nuk ka asë që ndihmet. Nuk është të thonë, më bëdu, ne na mla dhe tra njëra, edhe i thashe dine, bëme pas një protest tjetër Shkodra, për me ullë naftën, unë jam bëme marë fëmit, në mi që mesaj, njëse kena protest naftën, me e kam që 1.000 lek të fugonin ma, se nuk mundem i përbalu ma me 500 lek. A, kupten që farë situatet ashtë? Po po flasim popullosh, më po tregojmë realitetin më. Jam bërë me i thonë të lutem nëse kena... Ja po desim me dalë me rrëmë me thynjerë, po me dalë një aty më me thonë të lutem në ullë naftën më. Se s'kena mundësi më po desim. Kja është situata që neve nuk në andimon kush. Delë për Shkodër, delë për Shkodër ti, në qëse e shef një vend, ku fëmija jëtë, fëmija e ka mundësi me lujtë, sepse shojmë reklamat e njerëzve, kur vim për vota, për zhani, shabatune, për poshëm, se di ku janë i të poshë. Milës për i thosha njerëzve, mësë kanë bërë në kundi a shtetit dhe jonë të e bërë reklam këtë më me apona dhe më që i të bëjë parë. Ashtë për qesh, për duhet mu falenderu të në njerët e likës amatore, të më drejten. Duhet mu falenderu, më nuk e di një njërë që... Ashtë arra a male. Me fugën e për shkuat e shefi 24 orë të duhet dëmë në asmi. Skuteri, Labeati, Basania, Murlani, Shkodra, nuk pëdi gjo në kema thënë tjetë. Demija Shkodrane, bashkimi, po anëvarsisht sa është interes ekonomik, sepse normalisht ata marrin të ardhën për këtyn e fëmijëve. Por ti shta menësh gjatë e gjatë, ti mërsh një fëmijës 30.000 lek në muj, sa është kretë e mirë me e thonë, edhe ta mërsh atë fëmijë, 1.000 lek ban nafta, 1.000 lek ban fusha, që i metë e tra njëri, a i ka 10 seanca në muj, 1.000 lek dvjetra, për një fëmijë, ka 20 fëmijë, i bjen 20.000 lek seanca së tërvitore qarë, 10 seanca 200.000 lek, me 200.000 lek, që dhe bërë shkudër? Që janë disa situata që njërëzit duhet me arritë me kuptu, edhe shumë njërëz arritë me kuptu. Por, me ta situata, na jena mundu me mbjetu, e thashe në më përbora, këna pas edhe më shtetjen, sepse dhe në dhe dësha mirës kjo punë, Eltoni nga këndajtë afer shumë. Dhe sot, presidenti Bungaja është shprehur që objektivi është një kampionat sportiv. Me gjithë këto probleme, me gjithë këtë naftë të rritur çmimesh, ju kërkoni edhe kampionat sportiv të ta bëjnë realitet. Për zotën Gjergj, nuk është një diçka për më thanë, Eltoni për e 3 vjetë, 4 vjetë dhe 5 vjetë, kur largu prej ekipit që mori rrugën për në Amerikë, ne për ishim të dy bashkë dhe u mërzit me bilis, me thanë drejtë njëri me tjetën aty dhe më thamu, për shkaj për me ndërtu. Kishte do mandën edhe dalëshim ne për të bypassi, ku janë zonat anaj, për me po toka. Po thuis, nuk i njofi njështë e ty në tokat, ma mire dihëm se ku i kanë. Sa metra ka njëri, sa metra ka tjetë, sepse ishim të interesum për me po diçka. Ne e kena rrit një objektiv, e kena marrë një fush, e rrëth 8 dyllim, e kena 10 vjetë me qëra. Me një qmim kredë minimal, jena të e ndërtu, nuk jena të bo luks. Por për momentin këta fmi ta kenë mundësin për mu së tërvit. Mendoj me bo një diçka të mirë. Por e ardhme akademisë do ishte në qo se ne do bleshim një fush. Eltoni me mundësit e tia, bashkë me vlajnë e ti, sepse ka një biznes në Amerikë, kanë hi, kanë kontaktu, munden me marrë një tokë, e cila të shëbejnë akademisë. Sepse nuk është gjoha vogël të kesh 180 fmi në siglin atletik. Nuk është viti parë, është viti 10 që në marrën pjesë. Edhe normalisht, duke afru dhe vajzët e ekipin e parë, duke afru dhe vajzët e u të namlajsh kënë numër, mund t'i kalurë në 200 fmi. Besoj që i do bëjmë i diçka të mirë, unë për vedi mendoj që skuadra jone kena diskutuar më përpara, a do ketë
ke pas nga cmu nga jere që më thoshe, a do të ketë problematika, nuk ka si me pas problematika se kena të ditë njëtë në strategi. Biles, shpeshe e guri thëm Eldonit, hajde aman i thëm pak të në mërë skuadë e tjeshti këtu, jemë më burë të drejti, ne nuk dim kuj me alon. Edhe në agamit ke skuadë për me ndërtu mënyrën maksimale. Ju keni halle shqetësime për ndërtuar kampinxhe, por sportet tja kanë probleme e funksionimit. Kam një listë për para, Kristian, të pasyurën media ditët dhe fundit. Federata Shqiptare e Boksit e ka pas fondin vitin e kaluar 89 milion lek të vjetra, këtë vit do të ketë 22 milion lek. Ashtë në federatat me të luksit, bles, sepse e ka 50% zbritjen, por ka të tja që shkone edhe 60-70%. Qa mund bësh një federat me 23 milion? Janë 5 milion lek të vjetra për 20 federatat sportive. Për të paguar, 2-3 zyrtarë... Pse stu që pas ka shpres, më vërë. Pas ka shpres. Për me jetë për para, më zi si si vjen zërë. Sinqerisht, nuk di si si vjen zërë. Në pa fjarë, më zi. Ma tërë për ta nuk e di se si... Kur vjen një medalist nga jashtë, të gjithë janë ngarë për ta pritur. Të ta në ka. Dhe në fakt, kjo është shpërblimi? 5 milion lek të vjeta për 20 lloje sporte në Shqipëri. Ato jo, kush ma telefonit Alban Beqirit, që e ardhë me medalje për kampionatet botënor. Kërkosh? Asnjë interes. Harrote, 3 ditë është e punë, harrote. Unë knoqë të mi profën të folë për punën, stafi, këtë, atë, u këtëshe. Pasa njës të qmendër, pasa njës të qmendër që bëtë vila gjërë. Ashtë një person, janë disa persona që me sakrificat e ty në personale, arrin me financat e ty në personale, arrin me kryu di qatë tjilë. A vësha vësh. Edhe ka herë thëmë, i ta njerëz më si si edhe mundësi, si si edhe herë mundësi, a këtë njerëz dhe me kënë në një pozicion që nuk ka nevoj me sakrifiku financat e veta personale për të bugjeteve të caktume, sa do të kishëm përparu? Sa më lërë kishëm kënë sot? Nuk në odhë, sepse këta njerëz nuk i dojnë. Nuk i dojnë ata karriga, kështë që... Në shosh kam shkuar këtu. Fakt është pak sa absurde të shkosh sot tek pallati i sportit të shohësh ekipin e basketbollit, 7 amerikan, 6 shkodran. Të shkosh te palestra e boksit, gjithnjë numri në rënje çdo ditë më tepër. Të shkosh tek sportet të tjera çdo ditë më shumë. Ne po flasim për shkollën që e njohim mirë, po besoj që ky është realiteti në gjitha gjërat. Po ishtua të shku, jo vetëm sporti, po ishtua të shku jetesën në Shqipëri në përgjithësi. Shpopullimi, por i to vane punet, i to ambjente do të kërkoj njërës, do të vinë dhamëve 3-4 katër do të vinë, do të sistemon këto, edhe këshu do të vazhdoj, këshu që mëse bënë që di se ka, du të me thonë, sa buku, pas ka një ekip në shkodrat, po akten që pas ka met, 3-4 shkodrat në ekipin në basketbolet, që më që janë, ata shumë shpejt si kja sa dama. Sëpse nuk shuajnë perspektivë. Ma shofë ekipin e boksit vaznis. Historikisht ne i kena lënë buksia mërë Kosovës, mërë Tiranës, mërë Durësit, mërë... I kena lënë ta me buksia... Unë e kam bërë për flamortarën 2012-ën për... Si ishte 100 vjetori i përvërsisë edhe... U zhvillu në vlonë edhe në kërkoj gëzim zinele, a mundën i me mnimu. Shku me nga 3-4 vetë në zorë me ekipin e vlonës flamortarët në zorë me kampion. Kësot... Jo sot, për ko pakëtën 3-4 viti, e na një i pikë, vaznia boksit, që mërë, ne marim buksia për e ty në për medalën e kampionu. Ekipi vazis mërë buksia. Unë jam sot aktualisht buksia i fundit i muaj kanëve, jam i fundit i brezit tem që sot është Allah, dhe mërë kampion fuqi në boks, por që unë nuk mërë më me boksin amator, si buksia aktiv. Ashtë fatkesi, shkrujmë ne në Kosovë, Në kanë pasë si rëst, se rëst njëhen në sportin e boksit si cilësi e më analt. Në kanë po tonë si rëst. Sot shkojmë Kosovë, së në përfilin heqë. Macedoni, Malzi, një të gjatë, gjithon, kina kënë së përfuqi, kina furnizu ekipin komptarë. Në 10 peshë anë në kampionë, 5 vëndë e dyta. Sot, sot i të diskutu me dalë kampionë, pak të në 3 vitet të fundit diskutonë.
Unë pa 2 vjet 3 viteve që erdhe unë erdha për Gjermaninë për kampionat se ishte nevojshme më ardh. Erdha për Gjermaninë, isha të jetuar në Gjermani, isha stabilizuar në Gjermani, erdha këtu. Me ndeshjen time Vëznia arriti pikë të duna për më shpall kampion kombëtar si ekip. Po vetë në mënyrë individuale dola kampion, por ndeshja me titullin e ndihmoi Vëznin për më dol kampion. Sot i vjet nuk jam gjendë më ardh. Ose supozojmë që si shaka më duhet të jenë. Jo nga shkodra. Nuk ashtë se nuk gjatë, mëse kërkush nuk ka i pasë vendosur shumë, po ashtë u bë për çdo ditë më vështirë, për çdo ditë më vështirë. Liga. 60% fonde më pak për sportin. A ka kush mend tek sporti apo mund këtë krijë që po kalohet nuk ka lek ky shtet apo nuk duhen të merren me sport? Na thonë në fillim gjëj ata nuk kanë dëshirën. Nuk kanë dëshirën. Sepse ti bën një diçka. Shife, e vetë një federatë që nuk i marrë shtetit tonë pare, është federata shqiptare e futbolit, edhe atë e sulmën në mënyrë në më brutale. Sepse duhet të marrin... Se duhet me marrë alat ishull. Për të shkatruar edhe. Me shkatruar atë. Ashtë e vetë një federatë që nuk i marrë asi 5 lekë shtetit. Dhe për kundërzi, ashtë duke nërtu shumë fushën Shqipëri, dhe adhate e sulmojnë, pra ata nuk kanë dëshirën. Kjo është e keqe kësaj punë, nuk kanë dëshirën. Ta dhe me shkatru gjithë shka. Sepse, the parti në Itali, po hape një shuqat sportivit një mund shteti. Që i dy bërë, i dy bërë një mirë. Ku se këtu i me hape sulmojnë, ka këtë e kunder ta, asin natë me ditit, këtë asime që mund vohen. Ashtë. Këtu, a i punën, presidenti federatës tonë, Armando Duka, punën, e rritë futbolin, me gjithë punën e mirë që është banë, se vetëm Vëznia, dhe me thënë përgjithësi, Vëznia femnave, është para qitë mirë falë punë që ka bërë presidenti jonë, por këto dy vitet e fundit falë interesimit tjesë zakonë që e kontributit federatës shqiptarë futbolit, është duke u rritë futbolit femnave në tonë Shqipërinë, këta sulmojnë. Pra këtu në nuk i pëlqeni mirë, nuk i pëlqeni bukra. Isha kënë të marrën të mirëqenë, se isha kënë punë shtetë. Sonde kisha dalë, kisha folë, kundër politikave të qa halët. Të qa halët të sportit, që jalë mu qa halë më të malë, unë nesë natë dhe të kisha posë mitovëllin në shkërësën e shkakimit. I me gjerë qëra pikët, qëra gjenën tjene, kështu që kisha dhejt. Ne këtu me hapë, atje sovencionon, këtu sulmon. Kështu është ke punë. Legata, jeni mirë tek futbolli. Më doni të shtoni numërin e fëmijëve, të bëni kampin e ri sportiv. Për momentin jena pozicionu mirë. Mos kërkoni ndihmë nga tjere. Do vazhdojmë i këtë dëshirë. Shpresojmë mas në venit e dëshira. Kja është kryesore. Sepse ka një limit ndoshta edhe kjo. Shpresojmë mas në venit e dëshira. Besoj që do vazhdojmë me këtë dëshirë dhe besojmë që do bëjmë shumë mirë. Edhe do jena një nër emrat pozitiv të zhvillimit, të edukimit, sportit në Shkodër edhe në Shqipëni, Shoqata Atletik Klub Shkodra. Këtë e kena si objektiv. Për të në mënyrat që Shoqata jo të jetë shamu në... Shpresojmë që të mos kërkoni dhjetë nga fëmijët, por në ndjerë i sportit cilësor. Gjergj, është edhe puna dhjetave, kur e diskutume... Sepse Bungaja ka pasojnë para disa vitesh në studio... Në qeshe njerëzit, në për Shkodër, thonë në qeni ju mor me 4-sha, me 5-sha, nuk i fut një fëmijë. Po si se fosu nëtë me 4-sha e lojtori më i mirë, ma i triplën tonë Bangulit. Po i thama ti të lutem, për 2 muja, ke mundësi me bo 4.2? Ishte thjesht në dzitje. Tanë prit në kanë falenëru. Keni bo gjanë më të mirë. Tregajt një dishka tjetër që në nëndë e fmijë dhe veqet. Nuk ka asë një fmijë që ose nuk u shet mirë, që ose lunë tablet, që ose rinë telefon, që ose rinë... Ashtë tipë regulluarit. Nuk do jesh pjesë, nuk do jesh kapiten, nuk do jesh pjesë e lojës, nuk do jesh formacion, nuk do bashkë i dishka tjetër, ose nuk do vishë tërvidje. Në janë disa regullet, disa kriterë, që ne i kena fut në akademi, edhe këto transferohen të këfmit, fmit të këprind, edhe prind janë shumë knaqën për punën që i bajmë ne. Për një të tregova dhe punën, më një muj, dy muj, mbiles në bide kajera dhe mora, më thushin të tjerë, që po thoni, va janë a bo një progres. Dhe po të tregoj një dishkan, që se dem për kërëzitet të nisi, i kam diftjeset e fmive, semestrit parë, kure marojnë shkollën, kure mërë dikush në edhe në e gjosh, i ko marri edhe në provim, si dishka tjetër, profetet mora, dhe 5 që mora në provim, profetet ma nisi në mesosh, ka marë 5 në provim, dhe të sërë. Ashtë një dishka e mirë, që neve nga bënë me kanë një hapë më pare se tjertë. K
kjo është objektivi unë, që tjena një më përre se tjerë. Qa në nul? Në nul, shkak i këtyne socializimeve, i familiarizimeve që ne bojmë. I vit, i 10 vit që ne shkojmë në aktivitet në Itali. Dim si me najtë, dim si mu sistemu, dim si mu ushy, dim si me komuniku, dim si me otu, dim si me dole të dynë fush, dim si me allan durën kundështarit. A është një edukat masive sportive. Por, pas 5-6 vitesh, të gjithë pyesin sa futbolist cilësor kena nxjerr? E kena bë, kena vazhduar në treg shumë mirë, e ka tregu dhe Eltoni, nuk e kam qejf me dhënë, e kam diskutu, Nikaj, po të tregoj, është sportist i Atletik Klub Shkodrës. Ardit Nikaj që është sot tek Snojë. Ardit Nikaj që uni uroj shumë suksese, shoqata jon nuk një vit e formimit. Shoqata jon çdo lojtar i ka falos, ka paguaj, jo ati ti, janarin, shkurtin, marsin, prillin, muajin. Po çati kërkosh lek tash Ardit Nikaj ose diku tjetër që ja bë lojtar i mirë. Është i qyr zoti që u bë lojtar i mirë, sepse të promovon shoqatën tonë. Jan falas çdo lojtar që ka me kanë akademia, shumë lojtar të akademisë tonë, sepse ne funksionojmë deri në moshën 15 vjeçare, nuk kena lojtar më shumë u 17. Deri në atë moshë kena na bazat e skuadrës. U 17-a, Kevin Dodaj, Aroni, Zymeri, janë lojtar të Atletik Klub Shkodrës, po shkojmë te Shkodra. Portieri Luikaj është Sidi Gërbeti, Gëlqera, do të thonë janë lojtar të cilët kanë dalë, po të U19-a e përsëri të Ibit ose të U19-a Vllaznisë. Janë lojtarë të cilë kanë dalë për Atletik Klub Shkodrës. Shpresojmë që të ecin Amini, Tahir, Lun, Itali, se i tashmë kujtohet. Janë disa lojtarë që unë për momentin edhe nuk e kujtoj emrat, po që kanë dalë pjesë akademisë tonë. Mas 50 dhe, 5, 6, 7, 8, 9, 10, unë mendoj edhe shpresoj që Atletik Klub Shkodra do kesh shumë lojtarë në superiore të kampionatit shqiptar. Shpresojmë. Faleminderit. Të urojmë sukses në legata. Lega, faleminderit që ishe sonde. Shpresojmë që të vjen realitet këto dy trofete këtij sezoni dhe pastaj të punojmë për të ardhmen. Faleminderit për jo gjë. Kristian. Shpresoj që titulli i mirëtimit mat të motivoj për të mos hequr dorë asnjëherë nga sporti, por të na dhurosh gjithmonë gjëra të bukura. Faleminderit. Të nderuar të shikues, kaq edhe personat do të takohemi sërish të hënën e ardhshme. Natën e mirë.